Vendet përfshi Shtetet e Bashkuara kanë shtuar thirrjet për hetimet e krimeve të luftës në Ukrainë, sidomos pas masakrës së dukshme në qytetin Buča. A do të mund të sillen para drejtësisë udhëheqësit rus? Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Me ju do të jem unë Valona Tela. Fare në fillim ju njoftoj se ky emision mund të përmbajë pamje të rënda për disa shikues. Atëherë presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden e ka quajtur presidentin rus Vladimir Putin kriminal lufte pas një sër sulmesh të raportuara të ushtrisë ruse në spitalet, maternitetet dhe objektiva tjera civile në Ukrainë. Rusia ka nisur pushtimin e paprovokuar të fshinjit të saj më 24 shkurt. Zyrtarët Ukrainas se kanë vënë numrin e civilëve të vrarë në 10 mijëra, megjithse shifrat nuk janë verifikuar në mënyrë të pavarur. Ato që kanë tronditur botën në mënyrë të veçantë kanë qenë imazhet nga Buča, qytet në zonën e Kievit. Pas tërheqjes së forcave ruse atje në fillim të këtij muaji, qyteti është gdhir me varre masive dhe trupa të pajet njerëzish nëpër rrugë, disa prej tyre dhe me duar të lidhura nga pas. Ukraina ka fajsuar forcat ruse për qindra vrasjet, Rusia ka mohuar çdo përgjegjësi. Por presidenti Biden ka thënë se ka prova të fuqishme për mizoritë e kryera nga trupat ruse dhe ka bërë thirrje për gjykimin e Putinit. He is a war criminal, but we have to gather the information. We have to continue to provide Ukraine with the weapons they need to continue the fight, and we have to gather all the detail. So this could be have a war crime trial. This guy is brutal, and what's happening in Buča is outrageous. Para Bučës, sekretari amerikan I Shtetit Antony Blinken ka thënë se Rusia ka shkatruar ndërtesa banimi, shkolla, spitale, automjete civile e qendra tregtare. Të gjitha këto veprime që sipas SHBA-s përbëjnë krime lufte. Sulmi I forcave ruse në një teatër në qytetin e Mariupolit në muajin mars duket se ka qenë I pari që ka shkaktuar vrasje masive. Para tij, Ukraina ka cilësuar një sulm në një spital të Mariupolit si krim lufte. Ukraina ka thënë po ashtu se ka gjithnjë e më shumë prova për sulme me bomba thërmuese dhe eksploziv termobarik në zonat civile në qytetin e Harkivit. Konventa e Gjenevës I përkufizon krimet e luftës si vrasje me dashje, tortur ose trajtim çnjerëzor të pajustifikueshme për nevojat e ushtrisë. Nga lufta e dytë botërore ka pasur disa gjykata përfshirë atë që ka hetuar krimet e luftës gjatë shpërbërjes së Jugosllavisë. Sot gjykata ndërkombëtare penale dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë janë dy institucione që veprojnë në mbështetje të rregullave të luftës. E para heton dhe ndjek penalisht kriminalët individual të luftës që nuk dalin para gjykatave të shteteve të tyre. Gjykata ndërkombëtare penale ka hapur tashmë një hetim për krimet e mundshme të luftës në Ukrainë, por ende nuk është e sigurt nëse dikush do të sillet para drejtësisë. Kryeprokurori I gjykatës ndërkombëtare penale, Karim Khan, ka thënë se provat për krime të dyshuara lufte në Ukrainë duhet të hetohen hap pas hapi. People are anxious, people are suffering, and the law has a place, and it's our job collectively to make sure the law is not an abstract idea, but is mobilized and put into battle to protect and to ensure justice. As Ukraina dhe as Rusia nuk janë anëtare të gjykatës ndërkombëtare penale dhe Moska nuk e njeh këtë institucion I cili është hapur në Hag në vitin 2002. Megjithatë, Ukraina I ka dhënë gjykatës miratimin për të hetuar krimet e dyshuara të luftës në territorin e saj. David Sheffer, I cili ka shërbyer si ambasador I SHBA-s për çështjet e krimeve të luftës në administratën Bill Clinton, thot për ekspozen se krimet e luftës në Ukrainë janë të mëdha dhe të dukshme dhe sipas tij ato do të mund të vërtetohen edhe në gjykatë. Investigators are on the ground in the largest numbers I've ever seen in any conflict for the past 30 years. You know, we've gained a lot of experience in 30 years in investigating atrocity crimes. So the expertise is there, and it's being deployed in Ukraine by many countries and by the International Criminal Court. So this will be a very widely investigated commission of atrocity crimes by the Russian
military and hence by the Russian government. Alex Whiting ish prokuror në gjykatën ndërkombëtare penale, tani profesor në shkollën juridike të Harvardit, thotë se në të shumtën e rasteve hetuesit nuk kanë qasje në skenën e krimit për kohë të gjatë dhe kjo pastaj I komplikon hetimet. Por në Ukrainë, sipas tij, situata është ndryshe. The investigators do have access to the scene relatively shortly after the crimes allegedly occurred. And that's a huge advantage because evidence, physical evidence, forensic evidence degrades pretty quickly over time. And so the investigators in this case have the advantage of being able to gather the evidence while it's fresh, get interviews from witnesses while it's fresh, get videos that might be available. So that's a very positive thing for the Ukrainian investigators and the international investigators. Derisa sulmet e forcave ruse në Ukrainë vazhdojnë, shanset që komandanti I tyre suprem, presidenti Vladimir Putin, të dalë para gjyqit për krimet që ato mund t'i kryejnë duken të largëta. Por avokati shefer shprehet I sigurt se Putin një ditë do të paditet. Of course, he can be held personally responsible under the doctrine of superior responsibility or command responsibility. That's when you go to individuals who are at the very top of the chain of command, because they are the ones who have planned and orchestrated, in this case, the war of aggression, which is a crime in and of itself, and then have clearly permitted atrocity crimes as a consequence of that war of aggression. Mr. Putin has the power to prevent further atrocity crimes by pulling the Russian military back. He has that power. He has not used it. That's a bad thing. Profesori Whiting thotë se është më lehtë të akuzosh për krim lufte një ushtar që kryen atë se sa udhëheqësin që e urdhron atë. Duke folur për ekspozen, Whiting thotë se Putin mund të mbahet përgjegjës në dy raste. One would be if he himself organized the crimes or encouraged them or planned them or did something to facilitate them. Then he could be held responsible. Now, proving that he did that is extremely challenging because I wouldn't expect there to be direct orders to commit the crime. So that has to be proven through inferences of patterns or through intercepted communications that are coded or witnesses who eventually cooperate. It's a hard thing to do, but it's been done in other cases, holding senior, military and political leaders responsible. The other way he could be held responsible is under a command responsibility theory, which is if he knows that his troops under his command are committing crimes and he does nothing to prevent them or punish them, then he can also be held responsible as a commander. Por a do të mund ta shoh bota Putinin në sallën e gjyqit nëse akuzat kundër tij një ditë konfirmohen? Ekspertët nuk janë të sigurt. Hannah Gary, ligjëruese së drejtës në Universitetin e Kalifornisë Jugore, flet për ekspozen. Well, it would take quite some time to see that, if ever. He being charged, if he were to be charged by the International Criminal Court after their investigations, there would be no immunity for him as a sovereign head of state. So he would be subject to an arrest warrant, but obviously he would keep himself to Russia and to other countries that would perhaps not cooperate with the International Criminal Court to hand him over. The International Criminal Court does not have a police force itself, and it relies on countries to cooperate and to transfer him. Dhe marrë parasysh mbështetjen që gëzon Putini aktualisht në Rusi, dorëzimi I tij vështirë se do të mund të ndodhte. Sipas Institutit të Pavarur Levada në Moskë, vetëm 20% e rusëve janë kundër luftës në Ukrainë.
Por profesori Whiting thot se mbështetja për Putinin mund edhe të zbehet me kalimin e kohës. Ai përmend rastin e udhëheqësve politik dhe ushtarak të Bosnjës, Radovan Karadžić dhe Ratko Mladić, të cilët janë dorëzuar në gjykatën e Hagës në vitin 2016 dhe 2017 për krimet e kryera në Bosnjë në vitet 90. Ata janë arrestuar pa kundërshtimin e Serbisë, pasi kanë kaluar disa vite në arrati. Whiting thot se ngjashëm mund të ndodhë edhe me Putinin. If there were a change in government in Russia and the new government turned him over, would he end up perhaps in a courtroom? Those scenarios are not particularly likely, but it's not impossible, and it's happened to other senior officials, senior civilian and civilian and military leaders who never thought that they would be held to account for their crimes, and over time they were. Bashkëbiseduesit e mi thonë se persekutimi I Putinit do të zgjaste ndoshta shumë vite. Ata kujtojnë rastin e udhëheqësit serb Slobodan Milošević, të cilin Tribunali Ndërkombëtar për ish Jugosllavinë ka paditur në vitin 1999 dhe e ka marrë në paraburgim në vitin 2001. Gjyqi I tij ka nisur pastaj më 2002 dhe ka qenë duke u zhvilluar kur Milošević ka vdekur në Hagë në vitin 2006. Sipas ekspertëve, gjithçka do të varet prej akuzave që do të ngrihen dhe do të mund të vërtetohen në gjykat. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se lufta e Rusisë në Ukrainë tani përbën gjenocid dhe ka akuzuar Putinin se po përpiqet të zhduk idenë e të qenët Ukrainës. Gjenocidi I përkufizohet si krimi më I rënd kundër njerëzimit dhe disa ekspertë thonë se është ende herët për t'i futur mizoritë ruse në këtë kategori. Megjithatë, avokati Shefer thotë se Buča është një lloj Srebrenice, duke ju referuar masakrës së vitit 1995 në Bosnjë, dhe kujton se Srebrenica është njohur si gjenocid dhe se llogaridhënia për të është arritur. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Për lajme dhe zhvillime të tjera, vazhdoni të na përcjellni në faqen tonë në internet në adresën evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Faleminderit që na ndoqët, bashkë takohemi të premten e ardhshme. Mirëmbëjtje.